nga sot keni në dorë për mes këti aparati një armë për ta luftuar konkretisht korupcionin së bashku me ne. Ashtu si gjësht vite më pare dhe sot gjatë prezentimit të programit të qeverisjes në mandatin e tret, kërë Ministri Rama për të disatën herë premtoj krimi në një faqe denoncimi në dispozicion të qytetarve. Një kanalit posashëm informimi në faqen e saj zërtare për shdo akus denoncim apo pretendim të ngritur publikisht që lidhet me interesin publik. Por lanqimi i kësaj nisme nuk ishte e vetëmja e prezentuar nga kërë ministri në programin e ri qeverisës. Lajmet e reme dhe denoncimet gjusën të vërteta që janë dhe kinjeshtat më të mba në përfoltore, ekrane, portale, dëmim psikologjik e bënjësoj, si kur janë me dashje, sigur janë pa dashje. Ndërkohë më zotorëm, se shdo qëndrim ndërim kritik, apo denoncim. Nga do që të vi, do të jetohet me seriositetin e dur për i nesh dhe për shdo rast, kura i do të gjëndet i bazuar, ne do të reagojmë publikisht duke bërë reflektim në dur. Të njëjtë të njërë, Rama ka bërë edhe në vitin 2015, kur kryoj platformën qeveritare Transparenca.pikal, Në atë kohë qeveria tha se do t'i përgjigje gjdo akuze të opozitës apo medjas për mes fakteve e të vërtetave, por kjo nuk zjati shumë, papritur platforma ndaloj së funksionuari dhe bashk me të edhe transparenca për këto akuza. Prej vitit 2017, transparenca pikal është jashtë funksionit. Iniciativa për platforma të tila nuk kanë munguar nga qeveria e madja as interesi mediatik e publik, por rezultatin nuk ka qënë a i që pritej.